Nesër, Edi Rama ka vendosur të kalojë në Kuvend ndryshimet në Kodin Penal, ku përfshihen disa masa represive ndaj qytetarëve shqiptarë dhe medias. Ky projektligj, i paraqitur si një nismë për përafrim në legjislacionin e Bashkimit Evropian, në realitet ashpërson në mënyrë joproporcionale masat penale, rrit minimumet dënimi dhe kufizon diskrecionin e gjykatës. Krijon paqartësi juridike, duke cenuar parimin e sigurisë juridike dhe proporcionalitetit. Veçanërisht shqetësuese janë ndryshimet që lidhen me nenin 120, i cili hap rrugë për kriminalizim të paqartë të sjelljeve dhe shprehjeve, duke krijuar rrezik real për abuzim dhe ndjekje selektive. Nenin 237, i cili përmes formulimeve të gjera mund të përdoret si mjet ndëshkues ndaj protestës qytetare dhe mosbindjes civile. Nenin 238, i cili forcon një qasje penale represive ndaj qytetarëve, duke zhvendosur balancën nga mbrojtja e rendit kushtetues drejt mbrojtjes së autoritetit politik. Në tërësi, ky projektligj e shndërron Kodin Penal në një instrument kontrolli dhe frikësimi, duke goditur qytetarët, lirinë e shprehjes dhe të drejtën për protestë, ndërkohë që krimi i organizuar dhe korrupsioni i nivelit të lartë mbeten realisht të paprekur. Vetë raporti i konsultimit publik dëshmon se një sërë komentesh profesionale dhe shqetësimesh thelbësore janë refuzuar, duke u shtyrë në mënyrë të papërgjegjshme për një Kod Penal të ri, ndërkohë që ndryshimet problematike kërkohet të miratohen menjëherë. Më konkretisht, këto ndryshime synojnë kriminalizimin e parkimit dysh me dënim deri në 3 vjet burg, është një akt i rrezikshëm dhe i padrejtë, që nuk ka asnjë lidhje me sigurinë publike, por me zhvendosjen e vëmendjes nga dështimet reale të kësaj qeverie. Ky projektligj nuk zgjidh kaosin urban, por tenton ta mbulojë atë duke kriminalizuar qytetarët. Në një vend ku mungojnë parkimet publike, ku urbanistika është e shkatërruar nga ndërtimet pa leje dhe ku institucionet kanë dështuar të garantojnë hapësira funksionale qarkullimi, qeveria zgjedh rrugën më të lehtë, burg për qytetarët dhe amnisti për përgjegjësit. Ky projektligj cenon parimin e proporcionalitetit të dënimit. Nuk mund të barazohet një parkim i gabuar me vepra që rrezikojnë seriozisht rendin shoqëror. Dënimi me burg duhet të jetë mjeti i fundit dhe jo instrument frike për të mbuluar paaftësitë e shtetit dhe për të menaxhuar qytetet. Në vend të ndërtimit të parkimeve, të përmirësimit të infrastrukturës dhe zbatimit korrekt të ligjit administrativ, propozohet burgu. Kjo nuk është reformë, por një precedent i rrezikshëm që hap rrugën për kriminalizimin e përditshmërisë.